Përshëndetje të dashur të shikues të televizionit të re, po japim lajme. Lajme si zakonisht do të fillojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me rajonin tonë. Gjatë kësaj veri në Dibër janë realizuar një sër aktivitetesh nga ana e shoqatës ADV-tare Dibra me selin në New York. Mërgjimtarë nga Dibra në Amerikë në përmjet kësaj shoqate realizojnë shumë aktivitete të cilët ju mundësojnë të gjithve që janë në qëndrim në Dibër të ndjekin aktivitetet e larmishme kulturore dhe sportive. Kjo mes tjerave u tha gjatë vlerësimi që u dha në intervistën për televizionin 3, kryetari Dibrës Hekuran Duka dhe kryetari shoqatës ADV-tare Dibra Dashnor Miftari. Duka dhe Miftari thanë se nga viti arshëm do të ketë kalendar të përbashkët të aktiviteteve, me qëllim se para se të nisin mërgjimtarët në vilindje, t'i dinë edhe data se kur do të realizojnë aktivitetet e para-para. Dibra bëhet e mirë kur kryetari bashkëpunon me të tjerët. Në qo se s'ka bashkëpunim, lidhemi vesh tre vetë edhe dum t'a bëjmë Dibra, në bëhet Dibra. Kështu që urnoni të bashkëpunoj, në të mirë, në të keqë, më falë, unë sjemë për atë. Oshë bo mirë, dum t'a bëjmë, ende në mirë. Edhe besoj në horizont, shof shumë perspektiva, shof shumë shpresa këtë rritë, që dum Dibra në tash të punoj në Dibra edhe mos e lishojnë Dibra. Nuk mund të arim për tre mund, nuk mund të arim, si tha, e kimi, do nga 300 vjetë zvitra, po kjo nuk do të në thotë ne, hamër lene se mandatin tjetër, mandatin tjetër. Jo, dikush duhet t'i vëre themelet. Themelet jenë të vëndu, ne duhet t'a ndërtojmë, t'a bëjmë ashtu Dibrën, do thamë, si që ka hije, t'i kthehet, do thamë, çdo gjë të shkonë në vendin e vetë. Qashtë të zotë? Të gjithë vullnetarët Dibran që kanë ndihmuar me të gjithë aktivitetet që kemi pasur, por nuk duhet i cek me emër se kam frikë se më zaroj dikë. Po realisht kemi një grup vullnetarësh në Dibër që na kanë ndihmuar për çdo aktivitet që ne kemi pas nevojë. Edhe ata kanë shpenzuar shumë kohë me ne, edhe besoj që kjo fal angazhimi i tyre, besimi i tyre ndaj nesh që ne me të vërtet mundohemi të punojmë në maksimum, të jemi transparent 100%. Edhe ata kanë besimin tek ne dhe prandaj na janë afër, edhe kjo është një gjë shumë e bukur për ne, mburemi, edhe njëherë duhet t'i përshëndes të gjithë ata e dinë të cilët janë. Patjetër. I kemi pamë edhe ne nëpër aktivitete të ndryshme. Po, dihen ata ku janë, edhe njëherë dëshë ata falenderoj kryetarin për bashkëpunimin. Vërtet më vjen mirë që ki vetë është interesuar që ne të kemi një bashkëpunim edhe njerë duke i lanë politikat me njerë, vetëm me ato që ne kemi veçma atë sloganin e duam Dibër. Çdo gjë në interes të Dibrës. Në intervistën e të cilën mori pjesë edhe antari i bordit drejtues të shoqatës ADV-tare Dibra, një herit edhe drejtori i DG-së së bamirësisë Bekim Paçuku, u besidua edhe rreth koordinimit për aktivitetet humanitare të cilat realizohen nga anë e mërgjimtarëve nga Amerika në Dibër. Kemi biznesmenët, grupin ton, sponsorët ton, që janë biznesmen të shkëlqyer, dhe janë shumë inteligent. Çdo dollar ato që i adhurojnë shoqatës ADV-tare Dibra, janë të informuar 100% se pse i japin. Me një fjalë, a e di se unë i jap, ne e bëm për sponsor 500 dollar. A e di se të 500 dollarë që i dha për koncertin pikërisht. Nuk i ka dhanë për bamirësi, për familjes kamnore, edhe ne keq përdorim i dhanë për koncertin. Ato i kanë dhënë, janë shumë të vetëdijshëm që ato unë i jap 500 dollar për të bërë një mbrëmje të bukur që të ofrojnë këtë nivellet e komunitetit Dibra. Intervistën e plotë do ta emitojmë sot në orën 19:10 minuta. Ndërtimi i deponisë rajonale në komunën të Debarsit ballafaqohet me probleme ligjore. Kjo do të thotë se komuna Dibër në këtë drejtim ndoshta do të ketë probleme me deponinë rajonale. Debërca fitoi betejën e parë ligjore me shtetin. Komisioni qeveritar i shkallës së ditë u përgjigj pozitivisht ndaj ankesës së paraqitur nga komuna kundër vendimit për ndërtimin e një deponie rajonale për pjesën jugperëndimore të territorit të saj.
Bëhet fjalë për studimin e vlerësimit që ka ndikuar mbi jetesën jetësore, vendi planifikuar. Kryetari i komunës Nogoçevski për Alsa deklaron se e gjithë procedura është zhvilluar në mënyrë jo transparente, pa respektuar mendimin e disa institucioneve. Vendimin e Ministrisë së Mjedisit Jetësor, respektivisht organit të shkallës së parë, e anulloi dhe e kthyen atë për rishqyrtim dhe pikërisht këtë e konsiderojnë si një fitore në këtë betejë ligjore. Në vendim theksohet se ata do të duhet të anulojnë vendimin dhe të përsëriten të gjithë procedurat e bërjes së studimit për arsyetim ekologjik. Atyre u janë dhënë gjithashtu edhe disa vërejtje të caktuara se çfarë duhet të bëjnë dhe duhet të marrin mendimin e institucioneve të caktuara. Zora Nogoçevski, kryetari i komunës së Debërcës. Nëse nuk jepet dritë jeshile për ndërtimin e kësaj deponie, atëherë vendoset një pikpyetje se si do të zgjidhet problemi i vendosjes së mbeturinave për komunën e Dibrës. Kryetari i komunës Mavrov Rostush, Medat Kurtoski, këto ditë duke marrë parasysh numrin e madh të kurbeqarëve në vendlindje, kishte takim me përfaqësuesit të kurbeqarëve, por edhe vetë kurbeqarët. Në takimin e disa fshatra më të mëdha të komunës Mavrov Rostush, është biseduar edhe rreth aktiviteteve të kurbeqarëve, domethënien e intervistave dhe investimeve të tyre në vendbanim, si dhe për problemet me të cilët po ballafaqohen kurbeqarët në vend vendet e Unionit Europian. Mes tjerëve, është theksuar edhe nevoja që atyre ku ka vend do të bëjnë hapësirë që kurbeqarët të investojnë në përfshatrat të rrekës. Përkrahja financiare e kurbeqarëve ka shumë domethënie të madhe, tha kryetari i komunës Mavrov Rostush, Medat Kurtoski. Në fshatrat të rajonit më të gjerë të Dibrës, edhe kësaj vere ka një numër të madh të turistëve. Në fshatrat e rekës së vogël, siç janë Gajre, Tresonçe, Rosoglla, Zeropole, si dhe fshatrat të tjerë, këto ditë mund të shihet një numër i madh i banorëve të këtyre fshatrave, por edhe turistë nga vendi jon. Në disa nga fshatrat ku ka edhe restorante të bukura dhe hotele turistike, kanë siguruar edhe qëndrim të këndshëm. Sipas përfaqësuesve të bashkësive lokale, çdo verë në këto fshatra ka një numër të madh të vizitorëve. Shpeshherë ish-banorët e këtyre fshatrave organizojnë edhe aktivitete ekologjike me qëllim që këto fshatra të bukura të kenë mbrojtjen e vet të ambientit jetësor. Këto ishin më të reja që ka ndodhur në rajonin tonë. E lajme do t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev deklaroi se rroga mesatare vazhdon të rritet, duke saktësuar se brenda një viti rroga mesatare është rritur 4.1%, njofton portal.mk. Përmes një infogrumi, Zaev informon se rritja e rrogës mesatare ka lëvizur nga 24.203 denar në qershor të vitit të kaluar për 25.205 denar në qershor të këtij viti, që nënkupton 4.1%. Krahas rritjes së rrogave, parat i kemi orientuar drejt qytetarëve përmes subvencioneve, kthimit të tatimit, uljes së tatimit për ngrohje qendrore dhe mbështetje financiare për hapjen e kompanive të reja. Qytetarët marrin më shumë mjete të lira për jetë më të mirë, shkruan Zaev. Rroga mesatare vazhdon të rritet, sipas disi si rezultat i masave të marra nga qeveria. Ministri në detyri tregëtisë dhe industrisë së Kosovës, Endrit Shala, dhe Ministri Ekonomisë së Maqedonisë së Veriut, Krishnik Bekteshi, janë takuar në Prishtinë, ku kanë diskutuar përgjegjen e rrugës së eliminimit të barierave të ndërsjellta tregtare. Shala ka thënë se janë pajtuar sot për kryerjen disa detyrave dhe deri në fund javës të kiqen barierat si nga Kosova ashtu edhe nga Maqedonia e Veriut, njohton Klan Kosova. Jemi dakorduar që deri në fund të javës, agjencia jonë t'i përfundoj detyrat e veta dhe pas kësaj, agjencia e Maqedonisë së Veriut t'a heqë atë barierë ndaj Republikës së Kosovës. Parimisht u dakorduan për këto hapa.
pas 4 orësh marrje në pyetje në prokurorin për krim të organizuar dhe korrupsion. Nga ana e shefes Vilma Rustovska, krye prokuroria speciale Katica Janeva ka dalë lishëm prej prokurorisë. Marrja në pyetje saj do të vazhdoj edhe mëtej. Ndërkaq, ajo nuk e di nëse do të zgjerohen në hetimet të reket edhe kundër saj, njohton portal.mk. Unë nuk munden të them nëse hetimi do të zgjerohet kundër meje, për atë do ta pyetni prokurorin. Unë nuk ndihem fajtore, tha Janeva. Janeva nuk dëshironte që të jepte detaje për atë se çfarë është të pyetur brenda për shkak të fshehtësisë së hetimit. Ajo është përgjigjur vetëm në dyshimet se ka formatuar 3 telefona përpara se të merrte me urdhër të prokurorisë Rustovska. Nuk është e saktë se janë humbur 3 telefonat, është humbur vetëm telefoni 3, dy të tjere gjende në prokurori për ekspertizë, tha Janeva. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shiqim të këndshëm me programet tona në vazhdimsi. Bashkë, mirupafshim.